Naim Urseli u përball me baban për herë të parë pas arrestimit, akuzon policin për keq trajtim. Vrasja mizore Liridona Ademajt, krim ky që tronditi vendin para disa javësh, po vazhdon të hetohet, ndërkohë që pistat po zgjerohen edhe akoma nuk është konfirmuar motivi i rastit tragjik. Tre persona ndodhen në paraburgim të kësaj dyshuar i fundit, është arrestuar nga policia. Naim Urseli, burit të ndjerës, ndodhet në burgun e sigurisë lartë, ku para disa ditësh e ka vizituar baba i tij. Nga mediat është siguruar ekskluzivisht versioni i Murselit, i cili u përball për herë të parë me babain e tij, i cili pas arrestimit përmendi hakmarrje. Në një prononcim për mediat, Shaban Murseli ka deklaruar se gjatë vizitës që i ka bërë Murselit ky fundit, e ka akuzuar policinë e Kosovës për keq trajtim. Në mes të tjera, ai tha se Murseli i ka rrëfyer një version krejt tjetër për dallim nga ajo që ka dalë në media duke pretenduar se ka edhe dëshmi të forta. Po po, e kam vizitu. Ai më ka thënë që më ka rraf, por jo në burg, sipas tij policia e ka rra. E tash unë nuk e di. Kontaktova me Gjakovën, më thanë që me dorë se kam prek, veç nëse e kanë rra këtu në Prishtinë. Unë e kam lajmëru edhe avokatin, patjetër që do të drejtohem edhe në IPK. Të shohim ku është rra dhe pse. Se ai s'ka rezistu kur. Ai e din më së miri qysh ka me dëshmu. Ai tha që kam fakte, kam video, dëshmi të forta që nuk ka porosit vrasës, as nuk ka ditë që, do me thënë, është krejt një pis tjetër, ka thënë babai Naim Urselit. Naim Urseli, si që duket, e ka ndëruar versionin e ti, ku ashtu si që dyshohet se kreu krimin me gjak ftohtësi në takimin me babain, është munduar të thotë diçka tjetër, gjoja se nuk është i përfshirë si që pretendohet. Por gjithë rëfimin e ti, Shaban Murseli tha se nuk e beson derisa të dale vërteta dhe të konfirmohen dyshimet e ngritura. Qysh më tha Naimi, nuk janë të vërteta këto akuzat që janë bërë, ato portalet, çka kanë thënë, e asnjë sjon të vërteta, a je tregon më së miri vetë. Unë i besoj të vërtetës, as si besoj ati, as portalet, as si besoj vetëm të vërtetës si besoj. 15 minuta para vrasjes, tha që unë dalë në market, ka ble vezë që umë është e bukë për mëngjes, ka thënë ai. Pas takimit me Naimin që po dyshohet se porositi vrasjen e gruas të tij, Shaban Murseli komentoi edhe deklaratën e tij për hakmarrje. Para disa ditësh ai tha se me pas ditë unë që e ka bë djali im, unë isha hakmar vetë, unë me djalin tem atë ditë. Ai sish gjallë sot, gjë për të cilën tha se do ta bënte nëse 100% vërtetohet që e ka bërë. Në vazhdimin e zhvillimeve të hetimeve, policia e Kosovës ka arrestuar dhe të dyshuarin e 4, Tom Dodaj, i cili dyshohet se ka furnizuar me armën e krimit dy dyshuarit Naim Urselin dhe Granit Plavën. Naim Urseli ngarkohet me veprën penale vrasje rënd në bashkryerje. Granit Plava ngarkohet me veprën penale vrasje rënd dhe mbajtje në pronësi kontroll dhe posedim të paautorizuar të armës, kushtrim Kokalla ngarkohet me veprën penale, marrveshje për të kryer veprën penale vrasje rënd.